Partia Demokratike ka reaguar zyrtarisht për herë të parë në lidhje me debatin e dosjeve të ish-bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, reagim që vjen 10 ditë pas deklaratës së kryeministrit Rama për këtë çështje dhe në një kohë që një draft për hapjen e dosjeve është depozituar në kuvend me firmën e demokratës Mesila Doda dhe kreu të PD-us Shpëtimi Drizi. Një deklaratë u shpërndar për mediat, nën kryetari i PD-s Edi Palloka ka theksuar se hapja e dosjeve nuk mund të bëhet nga koalicioni qeverisës, pasi dysha Rama Meta ka risjell në pushtet kuadro të larta të ish-sigurimit të shtetit, duke mos lënë jashtë sulmit edhe draftin e mbështetur nga deputetja demokrate Doda. Kjo çështje është aktivizuar javët e fundit nga Edi Rama dhe marionetat e tij politike dhe mediatike për të zhurmuar të gjithë problematikën e keqeverisjes. Për të larguar vëmendjen e opinionit publik nga braktisja e pashëmbullt e premtimeve elektorale dhe futja e vendit në krizë ekonomike, nga skandalet e përditshme të qeverisjes dhe perspektiva akoma më e errët për vendin me rritjen e taksave dhe buxhetin klientelist, nga kriminalizimi i qeverisjes dhe i parlamentit. Sipas deklaratës së nën kryetarit Palloka, Partia Demokratike është e vendosur që së bashku me përfaqësuesit legjitim të ish të përndjekurve politik, të jetë në ballë të përpjekjes për zbardhjen e krimeve të komunizmit dhe përgjegjësive për këto krime. Por ndërkaq, dy mbështetësit e projekt ligjit për hapjen e dosjeve të hartuar nga Elsa Ballauri, pas dorëzimit të draftit në kuvend, kanë deklaruar se shoqëria shqiptare ka nevojë për një proces transparencë. Në një farë mënyrë, të gjithë politika shqiptare të bëj katarsisin e vet, në moralin e vet përballë shoqërisë shqiptare. Ndërkaq, deputetja Doda, edhe pse partia e saj ndodhet në bojkot, ka parë lajmëruar se do të jetë në kuvend për të mbrojtur projekt ligjin.